do të lexojmë nga dhjata e vjetër, nga libri i profetit Isaia, kapitulli 40. Libri i profetit Isaia, kapitulli 40, nga paragrafi i parë. Ngusheloni, ngusheloni popullin tim, thot Perëndia juaj, i flisni zemrës së Jeruzalemit dhe i shpallni që koha e tij e luftës ka mbaruar, që paudhësia e tij është shlyer sepse ka marrë nga duart e Zotit dy fishin për gjitha mëkatet e tij. Zëri dikujt që bërtet në shkretir, shtroni udhën e Zotit, hapni në shkretir një rrugë për Perëndin tonë. Çdo lugin të jetë mbushur, çdo mal dhe kodër të jenë sheshuar. Vendet dredha të drejtuar dhe vendet të vështira të sheshuara. Atëherë lavdia e Zotit do të zbulohet dhe çdo qenje do ta shohë, sepse goja e Zotit ka folur. Një zë thot, bërtit, dhe përgjigja që merr është çfarë të bërtas? Bërtit që çdo qenje është si bari dhe që tërë hiri i tij është si lulja e fushës. Bari thahet, lulja fishket, kur fryma e Zotit fryn mbi te, me siguri populli nuk është veç se bar. Bari thahet, lulja fishket, por fjala Perëndisë tonë mbetet për jetë. O Sion, ti që sjell lajmin e mirë, ngjitur mbi një mal të lartë, o Jeruzalem, ti që sjell lajmin e mirë, ngrije zërin me forcë, ngrije zërin mos ki frikë, thuaj ju qyteteve të Judës, ky është Perëndia juaj. Ja, Perëndia, Zoti, vjen i fuqishëm dhe krahu i tij sundon për te. Ja, e ka shpërblimin me vete dhe shpërblimi i tij i pararend. Ai do të kullos kopen e tij si një bari, do t'i mbledh qengjat në krahun e tij dhe do t'i mbaj në gjinj të tij dhe do të udhëheq me ëmbëlsi dhe kujdes delet që kanë të vegjlit e tyre. Amen. Të shkojmë edhe tek dhjata e re, tek Ungjilli sipas Mateut, kapitulli 3 dhe paragrafi i parë. Mateu, kapitulli 3, paragrafi i parë. Tani në atë ditë erdhi Gjon Pagzori që predikonte në shkretirin e Judes dhe thoshte: "Pendohuni sepse mbretëria e qiejve është afër." Dhe në fakt për Gjonin kishte folur profeti Isaia kur tha: "Një zë i atij që bërtet në shkretir, përgatitni udhën e Zotit, drejtoni shtigjet e tij." Tani Gjoni vet kishte veshur një rrobë prej leshit të deves dhe një brez prej lëkurën e bel. Ai ushqehej me karkaleca dhe mjalt të egër. Në atë kohë, njerëzit e Jeruzalemit nga gjithë Judeja dhe nga krahina e Jordanit rendnin tek ai dhe pagëzoheshin nga ai në Jordan duke rrëfyer mëkatet e tyre. Amen. Erdhi koha që të përmbushej fjala profetike e Perëndisë nëpërmjet profetit Isaia, sikur se thotë: "Zë që bërtet në shkretir, zëri diku që bërtet në shkretir, shtroni udhën e Zotit." Fjala profetike, fjalë profetike e veçantë, e cila erdhi nga dikush për të cilin vetë Krishti thotë se çfarë dolet të shikoni? Dolet për të parë një profet? Po ju them, më shumë se një profet po shikoni, sepse ai është për të cilin është shkruajtur: "Ja, unë po dërgoj engjëllin tim përpara fytyrës së tij, i cili do të përgatis udhën përpara tij." Ky profet, pra, është një kalam të që e fryn dhe e lëkund era, njëri i veshur me rroba jo të buta, njëri i cili në sytë e njerëzve nuk ishte as gjë e denjtë që të flitej për te, s'kishte një diçka të mirë, por vetë Jezu Krishti dëshmon dhe thotë se është profeti më i madh, Gjon Pagzori.
dhe karakteristika e tij është se është mesazhi që sjell. Dhe gjithashtu edhe jeta që bëri derisa të arrijë në atë pozicion sa të sjell mesazhin të përgatitur për para krijimit të botës këtë mesazh vetë Perëndia për atë kohë, jo vetën për atë kohë dhe atë periudhë, por edhe për atë ditë të përcaktuar, të gjitha të programatizuara dhe të përcaktuara nga Perëndia. Një njeri i cili u mbush me frymën e shenjtë që në barkun e nënës, të cilin e ngjasoi vetë Zoti me profetin Ilia. Mundësisht ungjilli i Jezu Krishtit na zbulon atë që tha Krishti. Dhe kush don të besoj, ai është Elia i dërguar tek ju. Na shpjegon pra ungjilli i Jezu Krishtit se ai erdhi në frymë dhe në forcë të profetit Ilia. Një njeri i cili u rrit në shkretir, njëri i cili ishte i veshur, sikur se lexuam, në atë mënyrë sa asnjë njeri tjetër nuk do të donte as për veten e tij dhe as fëmijët e tij të jetë i veshur ashtu. Domethënë me një rrip lëkure, të me një lëkur e devejet dhe ushqimi me të cilin ushqehej ishte karkalecat e egër dhe mjalt. Pra, një zgjedhje të habitur mbase bën Perëndia, dhe nuk është vetëm kjo një zgjedhje, por është edhe profeci, por edhe krijim i një njeriu të tillë. Dhe ky është mesazhi, se Perëndia krijon edhe gjendjen, por edhe personat të cilët ka për t'i përdorur. Dhe krijimi i Perëndis nuk është diçka e madhe për para njerëzve, sepse ç'është e madhe për para njerëzve në sytë e Perëndis është një neveri. Krijimi i Perëndis është me karakteristika kryesore, me karakteristikën kryesore që është përulja, por edhe kërkimi me zel i zerit të Perëndis. Kërkon pra zerin që të dëgjoj zerin e Perëndis, që të kuptoj vullnetin e Perëndis. Pra njëriu nuk është që nuk interesohet, por njëriu është njëri që kërkon me zel, me gjithë forcën e shpirtit e tij, vullnetin e Perëndis që është i mirë dhe i përkryer, sikurse shprehet nëpërmjet fjalës së Perëndis dhe pastaj nëpërmjet forcës dhe nëpërmjet zërit dhe forcës të frymës të shenjtë. Perëndia është krijuesi edhe i gjendjeve, edhe i ambienteve, por veçanërisht edhe i shërbëtorit i cili ka për të cilin ka për të përdorur dhe të shërbëtorëve që ka për të përdorur sipas fjalës profetike të tijën në kohën e përcaktuar që vetë Perëndia e ka përcaktuar këtë kohë. Për këtë arsye, ndërsa ne shohim një njeri, do të thoja një njeri i egër i cili rritej në shkretir dhe që prindrit e tij ishin të plakur mbase kishin vdekur edhe shumë shpejt prindrit e tij dhe e lanë të vogël, Perëndia përshkruan në mënyrë të hollësishme jetën e tij dhe karakteristikat e jetës të tij. Ngushëlluese është fjala e Perëndis. Përforcuese është fjala e Perëndis. Ngushëlloni popullin tim, thot Perëndia, sepse koha e përuljes së tij, së popullit pra, është përmbushur koha e përuljes të tij. Pra, ekziston një kohë e përuljes, por ekziston edhe kohë e çlirimit.
dhe Gjoni është shërptori që profetizoi, që zgjodhi, që krijoi për kohën e çlirimit të tij nga përulja për shkak të paudhësisë dhe të mëkatit të popullit të Izraelit dhe të Sionit. Karakteristikat e tij. Kërkon të gjithë një zërin e Perëndis, zë që bërtet në shkretir. Në shkretir bënit të drejta shtigjet e Perëndis tonë, sepse vetëm fjala e Perëndis mundet që luginat që ekzistojnë për të ndarë njeriu nga Perëndia ti zhduk. Vetëm fjala e Perëndis mundet që malet të cilat ekzistojnë në mes të njeriu dhe të Perëndis ti shkatëroj në mënyrë që të mos pengojnë afrimitetin e njeriu me Perëndin. Vetëm Perëndia mundet që udhët dredha-dredha e ngatërrojnë njeriu, Perëndia mundet që këto udh ti bëj të drejta. Dhe vendet e vështira i sheshon. Për këtë arsye, atje në shkretir priste ftesën e Perëndis të profetizuar Elia. Nuk e priste në shtëpinë e tij apo në krevatin e tij, sepse Perëndia kishte profetizuar në shkretir kanë për të të vizituar. Në shkretir do të jetë vendi që do të thras në mënyrë që do të dërgoj pastaj. Në shkretirin e përulljes, në shkretirin e vuajtjes, në shkretirin e vendeve të vështira, në shkretirin aty ku ke humbur çdo shpresë, edhe ky është hir i Perëndis. Një njeri i krijuar që të jetojë në shkretir duke pritur ftesën që të shfaqet lavdia e Perëndis në te. Që të arrijë në atë pikën kritike që të thotë ai është Mesia. Vetëm një njeri sikurse e pa që po vinte, kishte vetëm ky person kishte pushtetin dhe forcën që të thotë përpara Perëndis dhe përpara njerëzve ta tregoj me gisht dhe të thotë ky është Mesia, ky është Krishti, ky është Zoti. Akoma nuk dinte askërkush për te. Askërkush nuk kishte kuptuar asgjë për Krishtin. Shohin një djalosh të ri, një i biri i marangozit të vi të pagzohet nga Gjoni në lumin e Jordanit, sikur erdhen kaq shumë njerëz që i ka ngritur fryma shenjt nga Jeruzalemi dhe Judeja që të pagzohen duke rrëfyer mëkatet e tyre. Dhe rezultati është, kjo është vullneti i Perëndis. Në shkretirën e ti, Perëndia do të bëj gjërat të mëdhaja. Në shkretirën tënde, aty Perëndia bën madhështit e tia. Dhe aty, një zë dëgjohet. Thirri. Njeriu është i pavlerë. Lavdia e njeriut është një hiç. Mos shiko forcën njerëzore dhe të shpresosh në te. E pavlerë të gjitha sa shpreson dhe pret kot nga çdo lloj njeriu.
dhe tani ti që je imbushur me fjallën e Perëndis tani me gjën, je gati që të sillësh lajme të mira. Ti pra dil nga shkretira jote dhe ngjitu në mal. Në mal në praninë e Perëndis. Ngjitu në mal të lavdis të Perëndis. Dhe thirë. Thirë më të madhe dhe mos ki frikë. Sa ishe në shkretir, ishe i vetëm, s'kishte nga se të friksohej, vetëm thjesht ambienti që ki rrëtheqark është aji që të pengon. Të thërret që të dalesh nga shkretira jote dhe nuk doli gjoni. Por tani Zotit të thot dil nga shkretira dhe ngjitu në mal. Sepse kanë për të ardhur shumë njerëz drejt tejet, jo vetëm të dëgjojnë fjalet e tua, por edhe t'i pagzosh mundësisht, t'i pagzosh në pagzim pendeset, por se pari ngjitu në mal. Ngjitu në mal të marrësh forcë që mos t'kesh frikë. Njeriu ka frikë, vetëm njeriu që ngjitet në mal, atëherë nuk ka frikë për asgjë. Aty në mal, sikurse në shkretir të përgatita që të presësh ftesën, tani në mal do të përgatis që të presësh misionin tënd. Dhe aty në mal, bërtiti më të madhe dhe shprehu mesazhin për të cilin të thorë të thirra dhe për të cilin të krijova që të shprehesh këtë mesazh, profetin më të madh. Nga të gjithë profetët e dhjatës të vjetër, të mëdhenj dhe të vegjel, ty të përcaktova dhe të bëra profetin më të madh nga të gjithë. Tani pra thirrë dhe thuaje mesazhin që unë të kam vënë në zemrën tënde dhe për të cilin bëra gjithë këtë vepër në jetën tënde. Kujtohu Zakarin, kujtoj pak Zakarian, Elizabetën, prindrit pra të gjën pakzorit, kujtohu pra si u linde, ku u rrite, kujtohu se si mbete i vetëm në shkretir, 30 vjet me radhë në shkretir i vetëm, erdi ora, dhe Gjoni e kuptoi orën, momentin, sepse ishte i stërvitur në shkretir. Kuptoi orën, sepse vajti dhe unë gjitë në mal. Dhe tani mundet Perëndia të bej atë që kishte profetizuar. Mundet Gjoni të bej atë që donë Perëndia. Dhe predikoi me prezenc, duke ju thirrur tragambledhësve, fariseve, të gjithë sa vinin të pagëzoheshin nga ai, duke u thënë, o pjell në përkash, ju thoshte princave të popullit, atyre që kishin pushtet të plot, ju tha atyre që mund të bënin çfarë të donin, që ta vrisnin, Herodit i foli, mbretit, nuk kishte frikë, sepse u stërvit në shkretir dhe sepse u ngjit në mal, sepse është shërbëtor krijim i Perëndis. Perëndia e krijoi. Pjell në përkash, kush ju tha që të largoheni nga zemrimi që po vjen? Bëni pra frytët të denjë të pendeset dhe mos kujtoni se keni për atë Abrahamin. Abrahamit i tha, nuk të është e falur, nuk të falet që të kesh grua në vëllaj tëndë për grua. Por mesazhi i tij ishte, ja, Zoti Perëndi, Perëndia dhe flet për Jezu Krishtin. I mrekullueshëm mesazhi i tij.
Ja, Zoti Perëndia, do të vijë me forcën e tij, dhe krahu i tij do të ketë pushtet. Dhe flet për Jezusin Nazareas, një birë të një marangozi, një zbules e mrekulueshme, një forcë e madhe, njëri i veçantë. Ja, Perëndia do të vijë me forcë, me pushtet, ai do të mbajë në duart e tij shpërblimin për të gjithë ato që do ta pranojnë. Ai do të kullos së pari delet e tija. Ai do t'i mbledh nga jashtë qengjat e tij që janë nga jashtë. Ai do t'i mbajë në përqafimin e tij dhe do t'i rris dhe ai do t'i drejtojë. Njëri i mrekullueshëm, me të vërtet ishte profeti më i madh. Kush mund të profetizojë dhe të thotë duke parë një djalosh 30 vjeç dhe të thotë se ai është Perëndia? Kush beson sot se Jezusi Nazareas është Perëndia vet? Nëse nuk ka zbulesë të frymës të shenjtë, forcë të frymës të shenjtë, dhe në qoftë se nuk ka kaluar në përshkretirën e përuljes të tij. Nëse nuk është ngjitur në malin e lavdisë të tij, të lavdisë pra të Perëndisë dhe të tijen. Më i madhi i të gjithë profetëve siguron dhe thotë se Jezu Krishti është Zot i Zotërve dhe misioni i tij. 6 muaj ishte misioni që veproi. 6 muaj jetoi bashkë me Jezu Krishtin. 6 muaj. 30 vjet e stërviti Perëndia për këtë 6 muaj. Një jetë vuajti babajti dhe nëna e tij për këto 6 muaj që do të shërbente Gjon Pakzori. Profeti Isaia profetizonte për para shumë vitesh për këto 6 muaj. Këto 6 muaj, vëllezër dhe motra të dashur, ishte një karakteristik, ishte ai i cili bëri nxënës të vinë pranë tij dhe i drejtoi te Krishti. Gati të gjithë nxënësit që ishin dishepujt të Gjonit u bën nxënës të Jezu Krishtit dhe thoshte: mos shikoni tek unë, ai që vjen pas mejet është më i madh se unë. Unë nuk jam as i dejt t'i zgjidhi lidhësat e sendaleve të ti. Nuk jam unë, thoshte Gjon Pakzori për vetën e ti. Unë jam thjesht zëri që bërtet në shkretir. As gjë tjetër nuk jam. Një zë vetëm, por zë i frymës të shenjtë. Dhe Krishti erdhi dhe krijoi nxënës, dhe krijoi apostoj, dhe krijoi kishën e parë apostolike, dhe krijoi lavdin e Perëndisë. Dhe tek këto njerëz Krishti u dha urdhër. Pas 3 vjetësh e gjysë, ju qëndroni në qytetin e Jeruzalemit dhe do të merrni forcë kur të vijë fryma e shenjtë mbi ju. Dhe atëherë do të jeni me të vërtetë dëshmitarët e mi edhe në Jeruzalem, edhe në Jude, edhe në Samari dhe në të gjithë faqen e dhëut. Dhe të gjitha këto madhërit, madhështit të cilat u bën, vazhduan nga Gjoni, nga Gjon Pakzori, nga Gjon Profeti. Do të guxoja të them dhe e them në të vërtet se asgjë nuk do të ishte bërë nëse nuk kishte krijuar Perëndia Gjonin. Ai krijoi
skuadrën e nxënësve dhe u shfaqi Krishtin atyre. Ai zbuloi dhe nëpërmjet tij ati Perëndia tha: "Ky është biri im i dashur në të cilin jam kënaqur." Kur e pagzoi ai ishte që pa frymën e shenjt në trajt pëllumbit të zbres mbi te, dhe dëshmoj duke thënë se Perëndia i tha, tek ai që do të shohesh të zbres fryma shenjt të qëndroj në te, ai është biri i Perëndis. Dhe ky që tha këto fjalë pas 6 muaj i hoqën kokën. Një vepër e të mërshme. Eshtë ai ku soli lajmet e mira, hapi rrugë, përgatiti ardhjen e Zotit, përgatiti ardhjen e Jezu Krishtit. Vepër e mrekullueshme. Përgatiti lavdin e Perëndis në tokë, përgatiti gjithçka. Dhe mos të harrojmë një njeri që ushqehej me karkaleca dhe me mjalë të egër, që ishte i veshur me lëkur dhe vejet, një njeri ku kishte një rrip prej lëkuret, një njeri që u rrit në shkretir, në përullje, u rrit në vetmi, për u ngjit në mal të lartë, dhe u bë profeti më i madh nga të gjithë profetët e tjerë. Kur të shkojmë atje në qiell, do ta shohim gjërin. Do ta shohim në lavdinë e Perëndis. Por Zoti jon tha diçka shumë më të rëndësishme për ne. Më i vogli në mbretërinë e qiellit do të jetë më i madh se sa gjoni profeti. Atëherë pra, sikur se Perëndia, duke u bazuar në fjalën profetike të tij, veproi, punoi, krijoi gjon pagzorin, tani Perëndia, me duke u bazuar në fjalën profetike të tij, është gati të veproj, është gati të krijoj, sikur atëherë shtëpinë e parë, tani të përgatis shtëpinë e fundit, dhe lavdia e shtëpisë të fundit do të jetë më e madhe se lavdia e shtëpisë.